Në oborrin e një vile të pavanuar në Bulgarec të Korçës ka shpërthyer një granadore duke shkaktuar vetëm dëme të vogla materiale. Shtëpia ishte e pavanuar prej 4 vitesh pasi pronari Qazim Leshnja dhe bashkëshortja e tij kanë ndëruar jetë dhe nuk kanë lënë fëmijë. Një granat në orët e parë të mëngjesit është hedhur në shtëpinë e të ndjerit Qazim Leshnja, një shtëpi që prej kohësh pas vdekjes pronarëve është tashmë e pabanuar. Pisat e timit kryesisht drejtohen tek ndarja e kësaj pronësie tek të afërmit. Fqinjët tregojnë se për mirëmbajtjen e vilës kujdesej motra e të ndjerit Qazim Leshnja. Po mbi një vit po një, nuk jeton asnjë aty. Po kush kujdeset për banesën? Kjo e kunata. Çifti ka pasur fëmijë? Jo. Me sa kam marrë kërkojnë tre pjesa që kërkon. Kushrir, kërkon kushrira, kërkon e motra, kërkon i vajp, ta që që kanë duar për e të ndërnitero. Pista kryesore e timeve është konflikti pronsis, pasi të afërmit e Leshnjës nuk bie në dakord për ndarjen e pasuris. Policia ka nisur hetimet për zbardjen e ngjarjes me sekuestrimin e kamerave të bizneseve dhe pyetjen e familjarve.